pëlqejnë më kur dalja shtetit të shoh të shkoj në për klube, në për zhurma, në për do të thonë ndjek tjetër lloj ritmi dhe tjetër lloj stili. Dua të shkoj të degustoj një ushqim të mirë, një verë të mirë, do të thonë gjëra të qeta dhe të shoh vende që kanë eksperiencë, që kanë histori, që kanë, do të thonë varet edhe kjo me faza është, patjetër. Në tregu pak për vendet që vizitove për gjatë verës. Kemi qenë një udhëtim shumë i bukur, shumë interesant në Tajland. Në Tajland. Po, ishim për punë dhe shfrytëzuam, ishim pak ditë, domethënë në Tajland shkoi më shumë ditë, sepse është rruga shumë e gjatë, është 24 orë me ajo që ka inat arba që ta përndëro, aviona, qëndronë për aeroporte, ishe strapacuse, ishe lotme, por Tajlanda është në përgjithësi këto vëndet aziatike janë vënde shumë interesante. Dhe u munduam që brënda atyre ditve që ishim, 5 dit ishim në fakt, që ta kombinonim, mbaruam punët dhe u munduam ta shfrytëzonim maksimum për të përjetuar gjitha ato eksperiencat në vëndet interesante që... Ishte era e parë që shkoj? Po, era e parë ishte në Tajland dhe ishte një udhëtim fantastik, dhe më thënë, unë jam nga njerëz që nuk parë entuziasmojmë kollaj në për udhëtime, për shumë arsye, por ky vend çuditërisht më entuziasmoi shumë dhe çuditërisht kalova shumë mirë, domethënë nuk më ikej nga Tajlanda. Dhe besoj që do duheshin disa ditë më shumë më tepër për ta përjetuar të gjithë. E sugjeroj si udhtim, është një udhtim, është eksperiencë jete. Ne ishim në Bangkok. Pa tjetër që kishe, o munduam që aty rreth ti shifnim, të shikonim gjitha vëndet e mundshme, ato vëndet që ti njef Tajlandën, shpirtin tajlandez. Po, traditën, kulturën, ushqimin, vëndet e bukura. Ishmangëm këto vëndet shumë vanitoze, sepse kishe, pa tjetë që kishe dhe vëndet tila, nuk ishmangëm për asë sepse nuk shkuam, donim të jetonim dhe të njifnim mënyrën e ka lërën tjetër ato. Arritet për pak ditë të marrësh pak nga... U munduam që në ato pak ditë të merë një maksimumin, pa tjetër që... Me gjenu se sa aktive kanë që në ato ditë? Kanë që shumë aktive... Nuk e bëjdojtë, gjë do më të... Kanë që shumë aktive dhe unë realisht, do më thëmë, në basa sa isha shumë i lodhur, do më thëmë, se ka marrë, akoma dhe sot se ka marrë vete nga ubimi i Tajlandës. Do më thëmë, të erdhët pushosh në shpi pastaj. Por isha shumë i lumtur, sepse pash realisht pash gjëra shumë interesante, shumë fare interesante. Dhe thënë nga një rritë që qa s'ka parë në kuska vajtër. Të bëri më shumë për shtypje që t'ja të reguim pak edhe arbës dhe publikut nga usimin. Shikon, në Tajland kam bitë 20.000 tempuj. Sepse tajlandezët kanë një gjë që e kanë si tradit, që në moshën e kanë të detyruar të qenurit të bërit murgj. Do me thënë, në moshën 18 vjeç, ata shkojnë në një nga këto tempuj dhe bëjnë murgjër, ndërkohë që nuk e kanë me detyrim, duhet të rinë aty 2 muaj, pas 2 muaj që e marim vetë si vendim, nëse do vazhdojnë të jenë murgër. Vërtet? Gjithë janë të detyruar të shkojnë? Po, është me detyrim dhe kjo është arsyeja që mua më abise shumë ishin shumë të përurë dhe shumë të edukuar. Dhe kjo është arsyeja që pse ishin kaj të përurë dhe të edukuar, sepse ata merë një edukatën e... Në të moshë shkojnë, në? 18 vjeç. Po, e kishin me detyrim, ishin të gjithë me shkujt pa përjashim, pasaj ti vendosin, pas 2-3 muajsh, vendosin nëse doje të vazhdoje të qëndroje murga, po të vazhdoje jetën të ndë si lirë. Dhe ishin popull shumë besimtar, do me thëmë feja ishe shumë aktive, shumë influencuese në jetën e tyre. Kjo reflektohesh e pasaj në sielje, pa tjede kjo reflektohesh në sielje, në punë, ishin shumë punëtor, shumë të përullur, zbatonin gjitha regullat e komunitet e shoqërisë tyre, shumë të edukuar me turistët, ishe, dhe me thënë, habiteshe. Ne vim nga situata, kështu të egra, të përdishme, me intriga, me... Aty ishe shumë interesante kjo gjë. Pjesa tjetër ishe vëndet ku ti, ku ne shkuam dhe vizituam, kisha ato merkatat, sidomos a merkata e lundrushme, ku ti atje shide i çdo gjë, ishte një super eksperiencë dhe ajo. Përsa e takon ushimit, u përshtatet? Ushimi, unë kam një problem, që unë s'para, po, unë nuk jam, po, të degustoj, po jam shumë specifik, sepse kam probleme, nuk e kam, unë kam probleme në hatin me to, dhe aty,
Sinqerisht, domethënë un kam rënë 7 kg më fal nga nga pesha ime sepse nuk haja asgjë. Po po, nuk haja asgjë, nuk haja dot sepse nuk e përballoja dot, ka shumë erë. Praktikisht ke agjëruar plot me fruta. Po, dhe isha gjithkohës duke ngrënë vetëm fruta dhe duke pirë lëngje fruta, domethënë bëj një. Hajde, pas ke bërë një detox të mirë. Detox të mirë. Kjo pjesa ushqimit, unë e kam përgjithsi, përveç Italisë dhe vendeve të mesdhellit, Spanjës, unë nuk e kam shumë problem ushqimin kur udhtoj në vendet tjera.